stigmës që sa po e trajtoj kronika që pam. Ne kem një bashkëpunim shumë të mirë me qendrat për punë sociale të Prishtinës, po edhe të komunave tjera me shërbimin policor të Kosovës, ashtu që jo rallë herë ndodhme në referu raste për cilat ne nuk kem evidencë se ka të smurë psikiatrik, përshka këse familia e ka mshef. Kjo është i stigmatizimi i familjes prej rethit, masa ndaj është edhe i vet individit. Ashtu që jo rallë herë të kojmë raste të reja të cilat nuk janë trajtu kur. Dhe shihni trend të rritjes së numrit të personave që vuaj nga çrregullime mendore? Duhet me pas të qartë se përka statistikat nuk dalojnë prej botës. Por specifikat e Kosovës janë të tilla që për mrenda dy dekadave kjo populati ka kalu dy luftë. Një luftë që ka qenë vitin 99, 98, 99 dhe këto dy vite të pandemisë. Se kjo ka qenë një luftë e madhe, përshka këse kem pas një agjencë të padukshëm, i cili ka vrarë, kem pas një mbyllje, një izolim, një mungesë të komunikimit social që ka traumatizu populatën. Dhe jem vazhdimisht në